Qirat e larta po ndikojnë në zgjedhjet e studentëve për t'u arsimuar. Mungesa e ardhurave e bën të pamundur të paguarit e banesës si dhe kostot e jetesës. Jeti rreth 6.000 lekë vjetra, të cilat do duhet i shpenzoj për qera, për transport, për ushqime, për internet që është domosdoshme, për një ofertë celulari, ndihmë familjare është domosdoshme, pasi ne kemi pasur shumë raste që prindërit na suportojnë nga ana financiare, gjithashtu edhe duhet punojmë, ka disa raste, domethënë mbajmë mend që në vitin e parë bachelor kam bërë edhe dy punë. Për studentët e rrethëve kjo situatë është akoma edhe më rëndë. Shumë prej tyre detyrohen të braktisin studimet për të punuar jashtë. Ka që braktisin shkollën duke zgjedhur, domethënë largohen rreth vendeve ku përfshihen krim të organizuar edhe problematika tjera. Flavia Osmani, studente, e ftuar në Euronews Albania, u shpresë në Shqipëri studentët nuk kanë asnjë lehtësi. Ofron lehtësime në menza edhe suport ndryshëm si në ushqim, si në ne kemi edhe kartën e studentit, funksionon? Karta e studentit është një farsë.